Shoqata dhe organizata në ndihmë të pacientëve me kancer kanë realizuar një sondazh në të gjithë rajonin e Europës qendrore dhe lindore në lidhje me këtë sëmundje e cila është e përhapur në masë. Europa do në Albania, u mor specifikisht me Shqipërinë. Drejtuesja e kësaj shoqate Donjeta Zeqa shprehet se sondazhi u realizua për të mbledhur informacione në mënyrë që në Shqipëri të krijohet regjistri i kancerit. Synimi ka qenë për të pasur disa të dhëna të cilat mungojnë jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë rajonin. Në Shqipëri dhe jo vetëm, shumë shtetet të tjera fqinja e kancerit si problematik nuk ka një regjistër të kancerit. Të dhënat që regjistri do të përmbaj, lidhen me eksperiencat personale të secilit pacient për të bërë të mundur uljen e numrit të personave të prekur nga kjo sëmundje. Si fillim duhet të dim numrin e saktë të diagnostikuarve, duhet të dim vit pas viti se sa janë është numri i rasteve të reja, të cilës gjini janë më shumë. Për shembull në sondazhin që kemi bërë ne, vëremë që kanceri i gjirit është më i përhapuri. Gjithashtu duhet edhe të dim se sa raste nuk ja dalin dot. Pra janë të dhëna shumë bazike që duhet i kemi, sepse duhet vërtet ta dim se ku jemi. Pavarësisht punës sensibilizuese për të kryer vizita periodike tek mjeku, pjesa më e madhe e të intervistuarve të sondazhit janë shprehur se vizitën e kanë kryer pasi kanë dhierë shqetësimet e para. 76.74% e të diagnostikuarve me kancer kanë shkuar tek mjeku pasi kanë dhierë diçka. Dhe kjo është vërtet shqetësuese. Pra do të thotë që ne kemi ende shumë punë për të bërë, për të informuar dhe sensibilizuar njerëzit që duhet të bëjnë kontrole të vazhdueshme, sepse nuk mund ta lëmë vetëm pasi dallojmë diçka për të shkuar tek mjeku. Bazuar në këtë sondazh, personat më të prekur nga sëmundjet kancerogjene janë gratë, ndërsa kanceri më i përhapur është ai i gjirit.